Në vizitën e saj të parë zyrtare në Kosovë, që premmarrjes së detyrës si komisionere për zgjerimin në Bashkimin Evropian Marta Kos dhe një mesazh të qartë lidhur me perspektivën europiane të Prishtinës. Ajo u shpreh se Kosova ka vendin e saj në Bashkimin Evropian, por nënvizoi se procesi i integrimit nuk lidhet me datat përcaktuara, por me ritmet e reformave dhe progresin në dialogun me Serbinë. Sipas saj, më të dukshme do të jenë rezultatet në forcimin e institucioneve demokratike dhe në avancimin e marrëdhënieve me Beogradin, aq më të mëdha do të jetë mundësia që Kosova të ecë drejt hapjes së negociatave për anëtarësim. Kos theksoi se Bashkimi Evropian do të vazhdojë të mbështesë Kosovën në këtë rrugtim dhe u zotua se do të punojë për afrimin gradual të saj me strukturat evropiane. Gjatë takimit në Prishtinë, Komisionerja Evropiane diskutoi me autoritetet vendese edhe për reformat që lidhen me planin e rritjes së BE-s për Ballkanin Perëndimor, në një moment kur Kosova po përgatitet për zgjedhjet e reja parlamentare. Nga ana tjetër, kryeministri Albin Kurti kërkoi që Bashkimi Evropian të ndërmarrë hapa konkrete për avancimin e statusit të Kosovës në procesin integrues, duke përfshirë dhënien e statusit kandidat për hapjen e negociatave. Kurti insistoi gjithashtu që Serbia të mbahet përgjegjëse për ngjarjet e armatosura në Banjsk, duke kërkuar reagim më të fortë nga institucionet europiane ndaj Beogradit.